Problem i tmerrshëm për Zotin, që kena me bo në s'ta pyet njeri për këtë punë, se për hatër tina nuk e kishna desh të përit, se kush e pruni, e që u bo, atë ku bo, nuk dim gjë. Na s'mund hapim drejtore, kun, as nuk mund dalim jashtë me marrë frymë për veti. Na ka kriju edhe grymje në fyt. As njeri s'ka ardhë, as tim ku ta në për këtë punë, vesh, kush ta ketë në dorë këtë punë me bojë diçka. Hera parë, po na kena pas probleme edhe para, edhe pse sa kanë tu djeg. Gjithmonë kjo krejt kjo zonë, as ka me burim ujit kun, kena bo shpime, kena bo tana janë të krejt notuna, bërë peshku për drinj, e s'ka me të gjo këtu si e ka qitë fare çdo gjë. Për hatër e hjekum, se na shitin të lillej smunish. Të lillej smunish, me fjalë nuk bëhet asgjë. Se për ma gazep nuk ka ma se është. Na, as nuk mund të hapim drejtore, as mund të zirrim rroba jashtë, as mund të bojmë asgjë. Kena bo shpimet, është bo ujë na, na s'kena ujë, as kena asgjë. Plus të po lejnë edhe fëmija sakota, po lejnë edhe në baktia sakota. Gjo nuk bëhet në për ora, as prodhim, as perime, as gjo. Na të në smunjet, na të po bën në të gjithë me smunje mushnish. Ju lutem, pa një shmosën me myll, me na hek këtë smunje për këto. Problem shumë është se unë jam e smur me azma dhe të më nalë fryma. Fëmija nuk munden me jetu këtu të shkollë, sa s'kërkush. Edhe ton sa është mren, është për jarit pist. Ujnë e kena shumë pist, një aty nuk mundem më ngi me frym. Na jena në hall, të zhdukun për aty, se nësë mund me rrit fëmijë to. Unë nga një këton fëmija për këti venit, që se në ba me turinat, se kena ujnë i to. Na vjen uji to, a zis si kurbi.